Mirëmëngjes. Më dëgjoni? Të dëgjojmë shumë mirë. Aida, nuk e di nëse regjia do na ndihmojë edhe me një plan të madh që ta shohim Aidën edhe këtu në ekran. Ja te kemi mirëmëngjesi, mirë se ka ardhur kësaj here virtualisht, kësaj here përmes ekranit dhe jo drejt për drejti këtu në studio. Mirëmëngjesi dhe shpresojmë që kjo punë të marrë fund, sepse pavarësisht se teknologjia bën të vetën edhe na ndihmon që të lidhemi me njëri tjetrin, kontakti njerëzor po e shikojmë që shumë më i rëndësishëm se sa thjesht shihemi në televizor. Shumë e vërtet, shumë e vërtet. Megjithatë, ne jemi këtu për të shpërndarë pak pozitivitet edhe për të shpërndarë disa forma të mira se si ne mund të argëtojmë dhe mund të kalojmë kohën gjatë këtyre ditëve që jemi të detyruar dhe duhet të zbatojmë rregullat që të qëndrojmë në shtëpi. Dhe një nga format që unë dhe Arioni po diskutonin pak më parë është edhe libri, pikërisht libri, të cilin unë Arionit po i thosha se jam duke lexuar tani edhe kam në dorë një libër, nuk e di ti Arion. Unë nuk jam lexues i mirë të them të vërtetën, në përgjithësi presë të dalë filmi. Sa të dalë filmi. Me gjitha të për të gjitha ata që janë dashamirës të librit, cilat mund të ishin propozimet që ne do të kishim për libra gjatë kësaj periude që ndoshta jemi në shtëpi edhe duam të lexojmë diçka të mirë që të na bëjë që kohën ta kalojmë sa më bukur? Në fakt, kemi disa sugjerime për të gjithë dhe lexuesit, por unë do doja ta filloja nga fëmijët, sepse ata janë më të rëndësishmit, dhe duhet që të paktën të zëna të kohën e lirë në një mënyrë që tjetë edhe në qikë zbavitse për ata. Kështu që para pak ditësh, për fatin tonë të mirë, ne kemi nxjerrë librin e Jeronim Stiltonit, numërin 36, për ata fëmijë që ndjekin një pas një, dhe titullohet Nuk jam një super mimush. Dhe është nga ta libra që vërtet fëmijët do të pëlqejnë. Pëlqejnë shumë në fakt, është nga libra që më së shumë ti blejnë fëmijët. Është shumë i dashur për fëmijët. E kam parë me sytë e mi një fëmijë në një qendër tregtare që e kishte mbush karelën e ti, pikërisht me këto libra, me sa duket është me të vërtet personazh interesant për ata që lexojnë, të vegjlit që lexojnë. Kemi pak minuta në dispozicion, kështu që propozimi i dytë cili do të ishte nga ana jote, Aida? Nuk të dëgjova mirë, më falë. Cili do të ishte propozimi i dytë që ti do të kishe për libra, besoj kësaj here për të rritur, apo mbetemi tek fëmijat? Atëhere, libri më i ri që kemi nxjerrë neve, në fakt çuditërisht përkon edhe me periudhën e kësaj gjendje jo të mirë, është Si të përballemi me vetmin. Në fakt është një nga ata libra që ne e nxorëm për kundërpesh të librit të ringjallja e Erosit, që të situash të mbështesim dhe ata njerëz që janë vetëm dhe nuk e kanë gjetur atë shpirtin binjak, por që çuditërisht tashmë përkon edhe me këtë periudhë që ne duhet të izolohemi dhe të mbetemi në shtëpi. Sara Maitland na jep disa informacione shumë interesante për mënyrën se si njerëzit mund të qëndrojnë vetëm, mund të përballen dhe të jenë të pavarur, duke kërkuar, si thua, mënyrat nga më krijueset për të qëndruar në brenda familjeve, brenda shtëpisë apo edhe qoftë edhe në kontakt me natyrën. Kuptohet, ne në këtë moment e kontaktin me natyrën nuk e kemi, por duke lexuar edhe duke u përballur, duke zgjedhur ata libra që na pëlqejnë, ndërta edhe si të përballemi me vetmin, do të ishte një nga hapat më interesant që mund na shërbente në këtë kohë. Që mund të ndihmojë njerëzit që janë në shtëpi të izolimit. Aha, në këtë periudhë. Nuk e di nëse lidhjen Skype e kemi vazhdojnë ashtu si që duhet. Oke, propozimi i tretë, cili do t'ishta? Propozimi i tretë është për fëmijë dhe për të rritur, në fakt është një libër që titullohet Mrekullia. Mrekullia është një djalë që në të vërtet është kalim me shumë për çudime në fytyrë dhe të gjithë i largohen, të gjithë i shmangen, por mënyra se si ai do futet në zemrën e fëmijëve të tjerë, është një djalë 10 vjeçar, mënyra se si ai do të arrijë të bëjë për vete të gjithë klasën dhe të gjithë shkollën, është një mësim shumë mirë për gjithë kundra diskriminimit, kundra qëndrimit dhe kundra
gjitha këtyre temi mënyrave që njerëzit përpiqen t'i largojnë edhe t'i stigmatizojnë njerëzit që janë ndryshe. Por është një lehtësim për dyja palët, dhe për prindrit dhe edhe për fëmijët, kështu që prej vitesh është tashmë një nga ato lehtësimet e konsoliduara që mund t'i bëj bashkë edhe të jenë të kënaqur të dyja palët. Atëherë, pas si të përballemi me vetminë dhe mrekullisë, një propozim tjetër që do të na sjellë Shaida është ai i Gurët e vetmisë. Gurët e vetmisë. Gurët e vetmisë është libri i Tom Cook-s, që ne kemi nxjerr vitin e kaluar, por duke qenë se është një histori dashurie, do doja që shumë që njerëzit, domethënë të, si thua, të kënaqeshin duke lexuar dhe duke pasur një libër kaq të mirë në duar të një autori shqiptar për mbi gjitha, që është Enkel Demi. Pavarësisht se është me pseudonimin Kuka, është një nga ato histori dashurie që të fusin në një gjendje dhe të largojnë mendjen nga çfarë problemi në kohën e sotme. Nuk e di ishte shumë mirë për Atëherë, ka pak probleme lidhja me Skype normalisht, sepse jemi në transmitim live edhe të drejtë për drejtë. Ora e Ligë është një tjetër propozim që na vjen kësaj herë nga Aida Baro, e cila është redaktore dhe përkthyese e një shtëpie botuese. Sa po lidhja të kryohet, ne nuk e di nëse do ta kemi përsëri në studio dhe regjia do të na ndihmojë besoj në këtë pjesë.